outra do Tejola da Bona, sei lá. Minha filha. Minha? Minha. Tu bom, seguinte aqui. Olá, minha, mas tem gente. Ah, minha, tu bom, dois mandamos com uma vez. Já digo aqui, já lá, mano. Urda. Aí, minha, vai dar de nunca da tua ideia. Tem, ó, mano, dá um dia. Ué, dá um dia, que é Dursi, que Dursi dá. Arthur. Arthur Seda? É. E Basquiz? É. Pô, anhão. Po e durse, i vangjushet. Po s'ka qenë aty vangjushi, sa është atje me jetin e vlatë, qëka... Me e ba, ola, ola, bëllë shimë, thuj që ke shku aty të i vlatë qopa, më temë, sot ka 5 milion e vlatë. Po, në dushi, se nuk ka vangjushi këtu. Se mu më kanë hegjë, bëha 4 ditë, po ta më në telefon ke kush. Ola, ka shku më temë, sukësit, ka shku të vlatë qopa. Po nuk ka shku që pjo me jetin në Svicër, a më kupton, se s'ka më qome ashtu. Në kërë më lutë është ti? E, po, ka në emër konkret, ki në emër, apo ja? Kujtë konkret? Do më thëmë kujtë i ka vonë, që të thëmë me gjithë... Ora, i ke vonë, tuj, i ke vonë ati e më thëmë, tuj, i ke bërë gabim, tuj, edhe kësaj qëpët, mos dhe qëpët, tuj. Dhe nuk më gjushë aty, e më këtën. Ne, ta mërë dhe si direkt. E, tu bërë gabim, tuj, ora, u e pisë, tuj. Tu e mërë vetë në telefon. Pa, e, mërë unë e mërë, po, e? Halo? Ha? E morë vështë më hoqën pare jave? Unë nuk e di e vla, si që është tek? E, më hoqën se unë ishe ki nuk u pra ty, edhe unë ndërhinë për këto që dhe, kukëm? E, më shërkun. Shërkun, unë... Nuk e di po, ma lejmëroj që i këta, thuj ke po kabin, thuj që ke shku aty në ferëm, thuj që nuk është vëngjushi o sot me jeti ramën në Zvitër, unë s'kam ku ma shu. Direkt, direkt e morë të Mirë, pra, fajmë njerë. Ha, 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 ha.